Jemi në Prishtinë, tek hotel Emerald, mu përpara sallës ku sonte do të mbahet një mbrëmje e bukur artistike për të falendëruar Kosovën. Në këtë mbrëmje ku është organizuar nga Komuna Ulqinit, organizata turistike, të gjithë ata të cilët janë pjesë, le të themi, e artit dhe kulturës në Ulqin, por e gjithë ky organizim vjen në emër të qytetit të Ulqinit. Për t'i thënë Kosovës faleminderit. Sonte prezent në këtë mbrëmje, padyshim që nuk do të mungojnë fytyrat më të larta nga skena politike, siç është edhe presidenti Kosovës, kryeministri, kryetari i kuvendit, por gjithashtu edhe shumë kryetar të tjerë të komunave të Kosovës, e gjithashtu edhe figura të njohura, qofshin ato jo vetëm politike, por nga fusha artit, sportit, e shumë aspekte dhe sfera të tjera. Padyshim që kjo mbrëmje nuk do të kishte kuptim pa një folklor i cili do të transmetoj të gjithë kulturën përmes këngës dhe vallës së bukur ulqinake. Për t'i thënë edhe një herë Kosovës, faleminderit. O emro! Po hajde, mora, hajde! Kam nevoj për shimi qi, se më ka nol buka në shpi, mirë mrama dhe mirë se vini. E nderuara Presidente Republikës së Kosovës, Zonja Osmani Sadriu, të nderuar Zëvendës Kryeministre Donika Gërvala dhe Emilia Regjepi, të nderuar Ministra nga Mali i Zi dhe nga Kosova, të nderuar diplomat e ambasador, të nderuar lider të subjekteve politike, të nderuar deputet nga Kosova dhe Mali i Zi, të nderuar kryetar komunash, të nderuar krijues, artist e këngëtar, të nderuar vëllezër dhe motra, miq dhe të ftuar, përfaqësues të medjeve, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në këtë darkë të falenderimeve që ne e kemi pagëzuar. Faleminderit Kosovë. Të nderuar të pranishëm, kjo mbrëmje na ka mbledhur për të shprehur falenderimet tona të sinqerta për Kosovën, për vëllezrit dhe motrat tona, për gjithçka që ju keni bërë dhe bëni ndër vite e dekada, për Ulqinin dhe viset e tjera ku jetojnë shqiptarët në Mal të Zi. Për krahja juaj për ne ka treguar se shqiptarët e Malit të Zi nuk janë vetëm. Kosova për herë ishte jo vetëm fjalë, por dhe vepra në krye të radhës për ne. Ishte babai, ishte nëna, vëllai dhe motra jonë. Për krahja që na keni dhënë dhe na jepni ka qenë e pamatshme. Ju jeni partneri ynë i pazëvendësueshëm. Ne kemi shumë arsye që të krenohemi për marrëdhëniet e shkëlqyera dhe shumë dimensionale që kemi me ju. Lista e falënderimeve është shumë e gjatë. Fal jush, dyerve që na keni hapur në universitet dhe shkollim, është mbajtur gjallë gjuha, kultura dhe tradita e pasur shqiptare në trevat etnike në Mal të Zi. Fal lidhjeve fisnore, martesave të ndërsjellta dhe vllazërore, është forcuar dhe më shumë lidhja jonë. Si e tillë, ju dhe diaspora e Kosovës meritoni gjithë dashurinë tonë, lutjet dhe respektin tonë. Faleminderit Kosovë, ju themi në emër të qytetarëve të Ulqinit, nga qyteti i vogël me mikpritje të madhe, me histori të lashtë, me bregdet të mrekullueshëm, ku qytetërimi, humanizmi evropian dhe zhvillimi shekullor kanë lënë gjurmë të pashlyera dhe trashëgimi të pasur kulturore, ku janë frymzuar dhe frymzohen artistë nga mbar bota. Poeti ynë i madh, Ali Podrimja, ishte mik i Ulqinit dhe i ulqinakëve. Ai ishte pjesëmarrës i rregullt i panairit të librit, së bashku me studiuesun ulqinak Basri Çapriqi,
Me krijuesit e tjerë, ata bisedonin, shkëmbenin mendime se si qyteti Ulqinit të shëndrohet në qendër të rëndësishme kulturore mesetare. A ishte dhe mik i familjes së shkrimtarit të njohur Malazez Jevrem Berković. Vargut antologjik të tij, Kosova është gjaku im që nuk falet, nga kjo mbrëmje leti bashkangjitet dhe vargu ynë. Kosova është dhe vargu ynë dhe gjaku ynë që nuk falet. Dhe derisa më njoftojnë që jemi në pritje dhe të kryeministrit, atëherë t'i lëm vendin përsëri një këngë të bukur që vjen nga qyteti Ulqinit, dhe që do ta sjell për ju një artisti që ka kryer konservatorin e Tiranës, Gjulie Pelinku Hoxha. Thank you.
qenë sot e kësaj dite kemi shumë këngë të bukura që i këndohen detit. Eliza Këtërall vjen dhe interpreton këngën Ma fal atë busqeshje. Dhe tani me lejoni të ftoj kryetarin e Ulqinit, zotëri Omer Bajraktarin, që të marë fjallën dhe t'ju përshëndes në emër të komunës të Ulqinit. E nderuara zonja presidente Vjosa Osmani, e nderuari kryeministër Albin Kurti, e nderuara zëvendës kryeministre zonja Gërvala, e nderuari ministër Cjeka, të nderuar diplomat, të nderuar koleg kryetar komunash, të ndëruar Ulqinake, Anamalas, Krajan e Malsor që jetoni në Kosovë, të ndëruar përfaqësues të institucioneve shtetërore, të ndëruar përfaqësues të biznesit, artistë gazetar, zonja dhe zotrinj. Me lejoni fillimisht t'ju përshëndes në emër të qytetarëve të Ulqinit, në emrin tim dhe të strukturave udhëheqëse komunale. Ndihemi privilegjuar dhe i lumtur që sonte jam në mesin tuaj. Ardhja në Kosovë dhe takimet me ju
për mua dhe për të gjithë ne ka një domethënie të veçantë. Ato janë takime vëllazërore dhe të sinqerta. Andaj, unë ju falenderoj përzemërsisht për çdo gjë që ju keni bërë për ne. Është detyrë dhe obligimi juni që të punojmë edhe më tej në forcimin e këtyre marrëdhënieve. Zonja dhe zotrinj, ju ulësinin e njihni njësoj si ne. Ulësini për ju gjithmonë ka qenë vend, jo vetëm për të kaluar pushimet, por edhe vend ku keni vëllezërit, motrat dhe të afërmit tuaj. Lidhjet tona janë lidhje familjare. Janë dhjetra vajza kosovare që kanë ardhur nuse në Ulqin dhe kanë krijuar familjet atje, apo në Sjellthajs, vajzat tona të martuara me djem kosovar. Unë me këtë rast nuk mund të le pa përmendur ndihmën e madhe që na keni dhënë e na jepni në shkollimin e të rinjve tanë. Këtu u diplomuan kuadrat tona të para. Këtu vazhdojnë të shkollohen qindra të rinj shqiptar nga Malezi. Një numër i tyre, falë zemërgjërsisë tuaj, u ponsuan këtu dhe këtu vazhdojnë jetën e tyre. Si kryetari komunës e Ulqinit, që nga marja dhe tyres jam përpjekur të ve kontaktet me kolegë, me ekspert dhe intelektual të njohur kosovar e të konsultohemi e të shkëmbej mendimet për çështjet e rëndësishme e me interes të ndërsjellë. Ne si komunë, po ashtu, kemi raporte 8 miqësore me ambasadën e Republikës së Kosovës në Maltezi. Kemi vënë ura bashkëpunimi me institucionet kulturore, me trupa teatrore, me baletin kombëtar, me piktor, krijues letrar e artistë të njohur të Kosovës, të cilat shpesh janë mysafir në qytetin tonë. Ne ishim një koqir të artistit me famë botërore Ram Lahaj, ku na nderuan me presmarrje presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, ish kryeministri i Malit të Zi Dritan Abazović, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, kryetar të komunave dhe personalitete të tjera të rajonit. Në Ulqin i ftuar ka qenë romancieri i njohur, krajan kryetari Akademisë së Shkencave Mehmet Kraja e shumë krijues të tjerë. Këto edhe shumë aktivitete të tjera ne i zhvillojmë gjatë stinës së verës, ku Ulqini është i mbushur me mysafir e ku numri më i madh i tyre janë nga Kosova. Unë po ashtu dua të falenderoj diasporën e Kosovës, e cila kur nuk na ka braktisur, po nga vitin vit po vjen në vendin tonë masovikisht. Të nderuar të pranishë, me kënaqësi mund të konstatoj se Ulqini po përjeton kohën e vetë të transportimit në turizëm. Ne vlerësojmë se turizmi i qëndrueshëm është çështje që synon të balancojë zhvillimin e turizmit me ruajtjen e mjedisit dhe mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Në Ulqin janë duke u realizuar projekte madhore në infrastrukturë, ujësjellës dhe kanalizim që nuk janë bërë me dekada të tëra. Po ashtu dëshiroj të ju informoj që për nder të ditës e Ulqinit kemi hedhur temelet për ndërtimin e hotelit Otan Rif, hotel me 5 yje i cili do të kushtojë mbi 40 milion euro. Në ndërtimin e këtij hoteli super luksos, pjesën më të madhe të investimit do të realizojë investitorët nga Kosova. Po ashtu besoj se shumë shpejt do të jetësohet edhe ideja për ndërtimin e hotelit Jadran, një projekt tjetër i madh ku po ashtu investitori do të jetë nga Kosova. Këtu dhe shumë projekte të tjera do të forcojnë edhe më tej lidhjet tona, do të bëjnë Kosovën dhe kosovarët që të jenë më pranë nesh. Të nderuar vëllezër dhe motra, ne ju ftojmë që edhe këtë verë të vini masovikisht në Ulqinin tonë dhe tuajin. Atje siç e dini, ju pret mikpritja tradicionale e ulqinakëve. Ne e kemi pritur me gëzim dhe e kemi përshëndetur liberalizimin e vizave për ju, por ne jemi të sigurt që ju kudo të shkoni nuk mundeni pa ardhur në Ulqin. Ju mirpresim dhe faleminderit. Mirë se erdhi. Ne sonte kemi privilegj të veçantë që me ne është dhe Presidentja e Republikës së Kosovës, doktoresh Vjosa Osmani Sadriu. Unë ftoj që të marr fjalën. Le të presim me duart trokitje presidentën. Të dashur vëllezër e motra ulqinak, i nderuar kryeministër, i nderuar zëvendës kryeministre, i nderuar kryetari Ulqinit, i nderuar ministër Gjeka, i nderuar përfaqësues të organizatës turistike të Ulqinit me krye zotin Qazim Hoxhish, të dashur miq. Shumë të nderuar pjesëmarrës, zonja dhe zotrinj. Ulqini në Prishtinë është vërtet një kënaqësi e veçantë, një dashuri e sinqertë, një nder i vërtet.
Një nder t'ju kemi sot në zemër të Kosovës për të festuar lidhje tona, traditën, kulturën dhe historinë që na bashkon, por mbi të gjitha raportet e pathyeshme ndër njerëzore. Këto raporte janë të mbushura me një histori të përbashkët dhe një lidhmëri të fort kulturore e kombëtare që qëndron në themelet e këtyre marrëdhënieve. Kjo histori e përbashkët është dëshmi e një mozaiku të pasur kulturor dhe ndërveprimesh që kanë formësuar identitetet tona në mënyra të ndryshme, por gjithmonë ngusht të lidhura. Kosova dhe Ulqini kanë ndarë shekuj me radhë, jo vetëm tregtar dhe artizan, por edhe poet, mendimtar dhe ata që kanë punuar në fuqizimin e vazhdueshëm, ndërtimin e mirëkuptimit dhe respektit të pashoq në mes të qytetarëve tanë. Në veçanti, turizmi ka qenë dhe mbetet një ndërshtyllat kryesore të këtyre marrëdhënieve. Vizitat e shpeshta të qytetarëve të Kosovës në Ulqin dhe Anasjeltas janë një dëshmi e gjallë e kësaj lidhjeje të veçantë. Plazhet e Ulqinit dhe çdo cep i kësaj komune janë bërë si shtëpi e dytë për shumë kosovar, ku ata gjejnë jo vetëm relaksimin dhe argëtimin, por mbi të gjitha mikpritjen e ngrohtë të vëllezërve dhe motrave të tyre. Çdo vit ne shohim histori të reja të miqësisë që lindin në bregdetet e Ulqinit, histori që tregojnë për bashkëpunimin, dashurinë dhe respektin e ndërsjellë. Me familjen tonë ne mundohemi të gjejmë kohë të vizitojmë të gjitha lokalitetet shqiptare. E vërteta që ndronë kështu, nga të gjitha vendet që kanë vizituar deri më tani, Ulqini zë vendin e parë dhe është destinacioni i preferuar i familjes sonë. Besoj që ky është vlerësimi më i sinqert për çdo gjë që thash deri më tani dhe këtë mund ta konfirmojnë edhe dy vajzat e mia, Anda dhe Dua, të cilat mezi presin ta vizitojnë Ulqinin sërish. Dhe arsyeja pse kanë ardhur sonte në këtë darkë, se zakonisht ju duken këto darka pak monotone, por sonte kanë dashur pikrisht për shkak të dashurisë së tyre ndaj Ulqinit. Gjithsa vazhdojmë të hapin kapituj të rinë mes qytetarëve dhe vendeve tona, është thelpsore që të investojmë në projekte që edukojnë brezat e rinë mbi vlerën e çmuar të kësaj marrëdhënieje, që u mundsojnë atyre të përjetojnë, të kuptojnë sinqeritetin e raporteve dhe lidhjes në mes të vendeve tona. Të inspirohemi nga e kaluar rajone përbashkët dhe të punojmë me vendosmëri për një të ardhme ku të gjithë qytetarët e Kosovës do të vazhdojnë të kenë shembujt shkëlqyeshëm të bashkëpunimit me Ulqinin, të kuptimit dhe respektit të ndërsjellë. Natyrisht që me të drejtu përmend që shkollimi dhe arsimimi i brezave të tërë të Ulqinit në Kosovë ka dhënë themelet të forta të këti bashkëpunimi. Dhe u përmendën gjenerata të tëra të këti kontributi, poet e adhëtar nga Ulqini, shumë prej të cilve unë kisha nderin edhe t'i nderoj me medaljen presidenciale të meritave si vjetë. Por mos të harrojmë edhe gjeneratat e reja të Ulqinit që po ja zbardhin fytyrën Ulqinit këtu në Kosovë, në krye me shefën time të stafit Learta Hollaj, dhe shumë të tjerë trinj e të reja të cilët po shkëlqejnë në profesionet e tyre dhe po e ndihmojnë Kosovën çdo ditë të bëhet më e fuqishme jo vetëm për brenda, por edhe në arenën ndërkombëtare. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj dhe për kushtimin tuaj të vazhdueshëm në thellimin e këtyre marrëdhënieve të veçanta. Prishtina dhe e gjithë Kosova do të jenë përherë një shtëpi e dytë për të gjithë qytetarët e Ulqinit, siç është Ulqini gjithnjë dhe ka dëshmuar në veçanti këtë në kohë lufte, një shtëpi e dytë për të gjithë kosovarët. Faleminderit. Është luajtur në terasat e të gjithë hoteleve në qytetin e Ulqinit, ku ka marrë duartrokitje pa fund nga mysafirë të shteteve të ndryshme. Me këtë valle, ansambli i qytetit të Ulqinit është prezentuar në 10 festivale, kombëtare, ndërkombëtare, dhe çdo herë është lançuar me çmime. Sonte vallja e peshkatarëve... Thank you.
Haydi.
Presidente Republikës Kosovës, zonja Vjosa Osmani Sadriu, e nderuara zëvendës kryeministre dhe ministre e punëve të jashtme të diasporës, zonja Donika Gërvalla Shfarc, i nderuari zotëri Bernard Qobaj, ambasador i Malit Zinë Kosovë, i nderuari zotëri Fatmir Gjeka, ministri drejtave të njeriut dhe pakicave në Malit Zinë, i nderuari zotëri Omer Bajraktari, kryetari Komunës Ulqinit, i nderuari zotëri Ardian Mavriç, kryetari Kuvendit Tulqinit, të nderuar ministra e zëvendës, ministra të qeverisë dhe deputet të Kuvendit Republikës, të nderuar deputet Malit Zi, zotëri Ilir Qapuni dhe Artan Qobi, i nderuari drejtori organizatës turistike Ulqin, zotëri Qazim Hoxhiqi, të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotri, motra dhe vlezër, kam kënaqësinë që sot bashkë me ju shënojmë ditën e Ulqinit dhe të rikonfirmojmë lidhjet e veçanta mes Kosovës dhe Ulqinit. Riviera e mrekullueshme Ulqinit është gjithmonë një destinacion i preferuar për kosovarët, të cilët e vlerësojnë bukurinë natyrore dhe paqen që ofron deti, por edhe mbi të gjitha mikpritjen e ngrohtë banorëve të këtij qyteti dhe trashëgiminë e tij aq të pasur historike dhe kulturore. Ulqini është më shumë se sa një qytet bregdetar. Ai është një shembull i rezistencës dhe vullnetit për të ruajtur identitetin dhe kulturën për mijëra vjet. Monumentet e ti, si Kalaja dhe qyteti vjetër i Shasit, janë dëshmi të jetës dhe kulturës së shkëlqyeshme të këtij qyteti ndër shekuj.
duke përkujtuar historinë tonë të përbashkët, nuk mund të shpërfillim rolin e jashtëzakonshëm që Ulqini ka luajtur për qytetarët e Kosovës gjatë periudhës së luftës në Kosovë. Mirënjohja ime shkon për te fjalëve drejt malit zi për mikpritjen dhe ndihmën e jashtëzakonshme që ju ofrua shqiptarëve të Kosovës në momente të vështira historike. Prandaj, angazhimi ynë për paqe, për siguri dhe për prosperitet në rajon nuk ka pasur kufi. Bashpunimi joni ngusht me malin e zi është dëshmi e përpjekjeve tona për të ndërtuar një rajon e një të ardhme më të mirë për të gjithë qytetarët pa dallim. Duke shtuar investimet dhe bashkëpunimin në fusha të ndryshme, si politika, ekonomia dhe kultura, synojmë të thellojmë marrëdhëniet tona. E me Ulqinin unë kam edhe një raport të ngushtë personal e familjar. Për mua, Ulqini ishte deti i fëmirisë dhe i rinisë. Deri kur jam bërë gati 30 vjeç, unë s'kam shkuar për pushime verore në ndonjë bregdet tjetër. Nga plazhi i vogël te plazhi i madh, nga galebi albatrosit te Otrantit e Lidhoja, nga kalaja Mahnitse, te Kriporja e deri te lumi Buna, e sidomos nga lagja Gjerana, kam kujtime aq të bukura përgjat rritjes dhe formimit tim sa edhe të panumërta. Shpresoj që në Ulqin si komun, pra me rrethin, do të shtohen autobusat lokal dhe dyqanet në fshatrat e anës malit. Edhe ma shumë se në Ulqin, unë fëmirin e kam kaluar në Sukubin. Autobusi që voziste Bahria i Rustos dhe dugoja e Dylit Dinit vlenin jo ma pak se plazhi. Ulqinin unë se imaginoj dot pa anën e malit dhe krajën. Gjyshja ime a ishja nga rashtisha e krajës. Si fëmi, kur na mlidhte, na thoshte që çifti i përsosur janë vajza nga Ulqini e djali nga Shkodra. Dhe këtë na thoshte në Sukubin. Në Sukubinën që ndodhe 25 km nga Ulqini e 12 km nga Shkodra, teksa atë botë kufiri me Shqiprin ishte i mbyllur. Kur më se harroni se Ulqini i ka tri shtyllat forta: anën e malit, krajën dhe diasporën. Unë ju falenderoj shumë për këtë mikpritje ulqinake në kryeqytet të Republikës sonë. Ju dëshiroj pushime të bukura gjithëve në Ulqin, punë të mbara nga do që shkoni e ku do që jeni, dhe një mbrëmje të këndshme sonë të në Prishtinë. Falenderoj. Faleminderit zoti kryeministër për fjalët e bukura, për mesazhet dhe për kujtimet të cilët i evokuat. Më lejoni ju lutem që të prezantojmë dhe orkestrin ton. Profesor Islam Axhemi është udhëheqës i orkestrës. Aksa Nimanbegu është në violin. Slajana Božović është në flaut. Milo Dabi është në perkusion, Ilira Sanaga është në kitar, Hysena Sanaga është bas kitar,
Jonus Muaremi në fisharmonik dhe antarët e korit Lavdim Lika dhe Bekim Tafa. Tani do të sjellim një këngë të bukur, mjaft e njohur dhe në Kosovë, titullohet E dehur jam, që do ta sjell Gjulie Pelinku Hoxha. Thank you.
Të nderuar zonja dhe zotrinj, kur flasim për këngët në qytetin e Ulqinit, pa dyshim që mendja me njëherë në shkon të kënga më ka shku mendja mu feju. Një këngë shumë e njohur dhe e dashtur. Këtë këngë mjeshtërisht e thjell këngëtari Nexhat Kaleziq, i cili do të interpretoj dhe këngën, po na vjen Kalin në dru. Yeah.
një kupon ziza, duke muri kupon ziza. O, bashme ljallën, shkojnë për pizza, bashme ljallën, shkojnë për pizza. Sonte me ne është politikani dhe ministri për të drejtat e njeriu dhe të pakicave në qeverinë e Malit të Zi, zotëri Fatmir Gjeka, i cili vazhdimisht ka ndihmuar dhe ndihmon dhe përkras i cilin aktivitet kulturor që ka të bëjë me shqiptarët në Malit të Zi. Fatmir Gjeka, fjala për ju. Nderuara Presidente e Republikës Kosovës, zonja Vjosa Osmani, nderuar Kryeminist i Republikës së Kosovës, zoti Albin Kurti, nderuar Ministre e Punëve të Jashtme dhe Zëvendës, Kryeministre Zoja Gërvalla, të nderuar deputet nga Mali i Zi, Kosova, të nderuar ambasadore e Republikës Maqedonisë së Veriut, zonja Shpresa Jusufi, të nderuar ambasador i Republikës Francës, zoti Olivier Gero, ju falenderoj të gjithëve për prezencën dhe me prezencën e juaj për madhështinë që jepni këtij manifestimi, veçanti presidentin dhe kryeministin e Republikës Kosovës. Një falenderim i veçantë shkon për organizatorët, komunën e Ulqinit dhe zonën turistike, cilët kanë bërë një punë shumë të bukur, sonte një organizim të veçantë që nuk është bërë me vite me radhë, pikërisht as këtu në Prishtinë, një mënyrë tjetër, orkestrën, të gjithë të tjere që kanë kontribuar në këtë organizim. Për të thënë, ka metë shumë pak pas fjalëve që tha dhe kryeministri, kryetari i komunës, presidentja, ajo që ka ishtë më rëndësirë që përpos lidhjeve të veta që i ka Ulqini me Kosovën, unë do shtoj edhe diçka tjetër më shumë. Shqiptarët cilët jetojnë në Ulqinë dhe në vendet tjera, kanë qenë gjithmonë një urlidhëse nërmjet vendit ku jetojnë Malit Zi dhe Kosovës dhe kanë dhënë një kontribut të veçantë, jo vetëm për miqësinë me dy shteteve, por kontribut veçantë në vendin ku jetojnë për të qenë sot një vend i cili është NATO, i pamvarur dhe për të mos devijuar rrugën e tij euroatlantike. Dhe kështu do të vazhdojmë të jemi, do të thotë qytetarët në veçanti shqiptarët kanë qenë pa dilemë 100% në këtë rrugë. Por atë çka është shumë rëndësi edhe ku kryeministri e cekë sonte është sfera ekonomike, kulturore, sidomos në sfera ekonomike, unë do ju jap një informatë e cila nuk është, do të thotë, përrafërsisht diku investimet kosovare në Ulqin mërëna 10 vitëve të fundit të i kaloj 1 miliard euro. Kjo ndoshta për shumë ke është një informatë që nuk mund të apestojnë, por kjo është e vërtet, dhe më thonë, dhe investimet kosovare në Ulqin janë duke vazhduar nga vitin vit. Ajo që është të këne, të komuna Ulqinit dhe të qeveria është që
të kemi një qeverisje të mirë lokale dhe një mbështetje nga qeverisja qendrore. Për të thënë më shumë, nuk kam vetëm faleminderit Kosovë, faleminderit të gjithëve sande për prezencën, edhe njëherë faleminderit presidentit dhe kryeministit për prezencën dhe për këtë fjalë do të thotë që keni shpreh sande këtu. Faleminderit. A din se këtë punë në Ulqinok i bojmë ullë. A kuptan për shumë, bini versi, jo atër, na jena ullë, ju presi me dhoma, sobeci, me rrums. A me këtë rokshin e dytë, me këtë sështu në adasht heqo vla. A mundi me evrejt për i numrit banorve, vetëm 17.000 banorë, s'kena ma teper, a kuptan, sështu në adasht heq. A din, e vetë mja generat në është që i ka dhonë pak mazar, se Ulqini, kur ishtë i dhonë mua lidzi, është i dhonë vesh me 6.000 banorë. E vetë mja generat që i ka dhonë zorë të rokshin e dytë, është generata e gjyshit tem. Zaher, titoja ja u kanë rejq pun, të adena dhe kanë pas ma te për kohë mu marrë me këtë rokshin e dytë. Masanej ka ardhë generata e babës të madin, po e ka nullë numrin, e kanë që vetëm deri të këtë 16.000-shi, edhe masanej lufta gjana shtresi që po thojnë e sene, edhe e ka nullë numrin, a që generata jeme, vla, këna harru krejta të punë. Nasina të u marrë hëqë me këtë rokshin e dytë, adin, përbis edhe neve shtresi, politika, jo, kush përna bënë nëjë kontrate, jo, kësi gjana, adin, përvesë maru me këtë, nuk dina që me bënë, duhet më marrë me këtë punë në dizizi. Nese, shumë dizizi, shumë rrugë e gjatë, adin, përbesë për dhe i Prishtinë, shumë rrugë e gjatë, jam lollë, adin, jo, plus edhe kufini, kufini ishtu në mytë, adin, që se i kisha pas 100 vjetë ymer, kufini mi ka hongër 42. Adin, se ti për shemull, shkon, me gjithë se e në shqiptarë vlezër një kombi, unë jam për me pas një kufi. Adin, ti dina ku i kena sanë, dhe, a kuptan, deri ku mund na me shku, deri ku mund na me livrit, a kuptan. A që për shemull, ka shumë vende pa kufi, për shemull, shkon Gjermani, del në Holland, prej Hollandës, shkon në Francë, prej Francës, Belgjik, prap të e Gjermani, nuk e din ku je, po se këshyre vetin Google Maps. Adin, a që për shemull, i kalon tonë këto shtete, Belgjik, Francë, Kroaci, Kretë, si të vjesht kufinin, sukubin, muriqen, aty nalesh dhe gjo. Nalet ora se punuari, toka se rotulluari, nalen zoj se ciceruari, aty nalet gjdo gjo. A dhe kja është e mira që nalet aty. Se ti për shemull ki ko me menu që e i të bo me jetën tonë, adin. I këthen për shemull kryt ka makina, shikon a kena i fmi ma te për mos të kalena i fmi pa hiri na i ka, adin. Se dinamika jetës e ka bo këtë gjarë, adin. Se s'ke ko ku mërë koncentru ti për familje, a kupton. Masanaj këthen koken ka su kubina i shë. Fshatarë të punu token, shëf të i mjell një pëmë, shëf pëmën të u rritë, i shëf pëmën të i vjell frutet prej asaj pëmë, a kupton, e ka të bukën kufini, pa marë parasysh se sa vonojnë për shemull, adin, ti ke ko mu marë me vetën tënde, pa marë parasysh. A që për shemull, edhe kjo sani që më pengon ma tepër për shemull në kufi, është ti ku shkon të polici. Gjithë janë do polici, adin, që kur të vinë ofër aty, ti unë tute me një herë, adin, si ti ajepi pasaportën, një kile drogë garanti kam diko, atë e apse si ko marrë kur me veti. E kajnë se kur vinë aty, daj pasaportu, qevlo, atë në vesht lutë e mas marrë sta, mërë, vesht ta krymë këtë punë. Po, si da që tjetë, ja vlenë kja pritje në kufi, kur e denë që jetu shku në lqenë. Edhe pse ka pak ju ngullim me qadra, po për punë mësyshit e kena, atë, se kena për nëjë gjatë jetër, a kuptenë. Se, adhe na dora me fitu nëjë gjatë, nuk bon me kuptu. Nejse, si që tha në është edhe kryeministri i vendit, që ose më lejon, e kena me prejardhje ulqinake. Po, që fëse më lejon, kryeministër, paramendoni për shembull një situatë tillë. Paramendoni për shembull një univers paralel, Albin Kurti kishë vazhdu me jetu në ulqin. Imaginoni një situatë tillë për shembull. Është verë, nxehtë, grohtë, temperatura 45 gradë. Albin Kurti është me një tabelë dhomë e sobe, cimer, rrumës në plazhë madhe. Edhe befas i vjen një turist nga Kosova aty i thotë, më falë vla, a moskina i dhomë të lirë? Paj, edhe kemi, edhe nuk kemi. Edhe të ashmet e i turistë, edhe qyrë vla, aki askita, që a kom tënë? Në qofë se me ndër rafshin geografik, e kom një dhomi me pomi e kadeti. A në rafshin geopolitik, e kom një kojshi sërbate, nuk muj kur qysh mu marvesh me to, adhe shpia është, toka nuk është, qatë dhomë nuk ta kisha dhonë, adhe. O dha, apo... Apo ma jep dhomen a jo, adhe. Pa e veç që aty e ki që se dënë, mirë, anin e. Edhe tashtë, në atë universin paralel, Albini është i martu me një Ana Malesh. Adhe në grue katunit që i thomë na. Edhe gratë e katunit, kur dalin në qinë, janë pak ma, shtu, zemër, kajnë pak atërshu, kajnë qje pak me fitu pare ma te për sësa që duhet, a kuptan. Edhe i vjen grue Albini ti thotë,
Pse ti kënë këta turista, qka paten? Pa ju një thash be, rini, ato jo po shkoj. Rini be, jo po shkoj. Ani dhe shkoj një qatash. Osh një farë dëshprimi, kam një kazate. Ka që primejet. Natën e mirë dhe mos haroni më ardhën që. Ishte ky aktori mjaft i njohur në qytetin tonë Bashkim Malaj, i cili i takon plejadës aktorëve të diplomuar në Akademinë e Prishtinës, që së bashku me disa artistë të tjerë janë mjaft aktiv dhe të suksesshëm. Bashkimi së fundi është i angazhuar dhe në projektet që realizohen në Kosovë dhe Shqipëri, dhe kjo është për të përshëndetur. Tani përsëri vendin ja lëm këngës. Është këngëtari Suat Shaptafa, i cili është mjaft i suksesshëm dhe vjen para jush me këngët O a ke qenë ndonjëherë e re dhe këngën Qohem natje herët e. Mos e pif shtu balzehe, tu balzehe.
Vazhdojmë programin me këngë të tjera ulqinake, me këngë anamalase, me këngë të Shqipërisë mesme dhe kështu me radhë. Në vazhdim vjen para jush këngëtari mjaft i njohur Ismet Aloshi, i cili jo rallëherë në koncerte dhe kremte të ndryshme këndon krahas këngëtarëve MNZ të Kosovës. Ismet Aloshi vjen me këngën Te Dugaj Te Reja dhe këngën që mban titullin Kadife Moj Kadife. Thank you.
qenë vitjaj dhoni arin O dia vatin moj e fukara O për bëj berë pashy dhe valit Zemrën time, amane zemrën time moj e mos madra Falënderit shumë. Dhe tani të nderuar zonja dhe zotrinj, më lejoni të ftoj para jush drejtorin e organizatës turistike të qytetit të Ulqinit, zotëri Qazim Hoxhën, i cili së bashku me komunën e Ulqinit në kanë të buar në këtë mbrëmje kaq mbreslënëse për të gjithë ne. E nderuara zonja presidente Vjosa Osmani, i nderuari kryeministër zotëri Albin Kurti, i nderuar ministër Fatmir Xheka, të nderuar ambasador, i nderuar konsul nderi i Malit të Zi në Kosovë, të nderuar operator turistik, përfaqësues të mediave, afarist, artist, këngëtar dhe të ftuar të tjerë dashamirë të Ulqinit. Ju përshëndes të gjithëve në emër të organizatës turistike, dhe ju dëshiroj një mirëseardhje të ngrohtë në këtë mbrëmje të veçantë. Shfrytëzoj rastin të përshëndes edhe zonjën Osmani t'ja uroj çmimin që u nderua nga Fondacioni Pan-Evropian që dëshmon faktin për punën e saj të palosshme dhe për kushtimin e saj ndaj raporteve dhe partnerëve të euroatlantike. Në fillim dua të veçoj se për ne, për Ulqinin, dhe banorët e tij Kosova dhe qytetarët e saj janë të një rëndësie të veçantë. Ju dhe diaspora kosovare, çdo herë na jeni gjendur pranë dhe na keni ofruar dorën e ndihmës. Andaj ju meritoni falënderim të veçantë dhe respektin ton. Të nderuar të pranishëm, me kënaqësi mund të konstatoj se numri i mysafirëve nga Kosova dhe këtë vit ishte mbreslënës dhe arriti në 22% nëse këtu do kishim shtuar numrin e kosovarëve nga diaspora, atëherë përqindja do të ishte shumë më e madhe. Por ne dim që numri i kosovarëve që vizitojnë Ulqinin është shumë më i madh se sa që tregojnë statistikat. Prandaj respekt dhe falënderit. Të nderuar zonja dhe zotrin, organizata turistike Ulqinit ka muaj të tërë që po punon për përgatitjet e sezonit turistik këtij viti. Të gjithë parametrat dhe kontaktet e përhershme që kemi me hotelierët dhe ata që ofrojnë shërbime hoteliere flasin që kërkesa ndaj Ulqinit rritet nga viti në vit. E kjo na inkurajon dhe na bën që edhe ne duhet të rrisim cilësinë në çdo aspekt. Këtë vit do të ketë një sërrisish në ofrimin e shërbimeve nga ana organizatës turistike. Po ashtu, ndërtimi i hoteleve me 5 yje është kërkesë e kohës. Me kënaqësi mund të konstatoj se janë hedhur themelet për ndërtimin e hotelit Otrantrif dhe investitori kryesor është nga Ulqini dhe nga Kosova.
Ne llogarisim që së shpejti do të bëhet gati që të fillojmë punimet dhe ndërtimin e hotelit, lokacionin e ish hotelit Jadran po ashtu. Organizata turistike, fal bashkëpunimit me komunën e Ulqinit, ka realizuar një sër aktivitetesh kulturore dhe që kanë tërhequr vëmendjen e turistëve të shumt, veçmas atyre nga Kosova. Këtu do të veçoj një manifestim tashmë tradicional që realizohet në Mistan nga Prishtina dhe i cili ka hedh emër Ulqinit, sidomos kur janë në pyetje festat e një majit dhe ka marrë epitetin e destinacionit më të preferuar për qytetarët e Kosovës, respektivisht Rinin Kosovare, i cili është majfesti. Për fat të mirë, edhe gjatë këtyre ditve, një numër i madh i mysafirëve nga Kosova janë duke kaluar pushimet në Ulqin. Kjo na jep një shpresë dhe forcë që kosovarët dhe këtë vit do të jenë mysafirë dhe më të shumë në numër në Ulqin. Ju uroj nga kjo foltore të gjithë kosovarëve liberalizimin e vizave dhe mundësinë e lëvizjes së lirë së gjithë popujt tjerë evropian. Shëtitni, pushoni ku të dëshironi, sepse ju e meritoni, por Ulqinin jam i sigurt që nuk do e harroni dhe do mbetet destinacioni juaj i preferuar. Faleminderit shumë, faleminderit. Vazhdojmë përsëri me dy këngë të tjera, Eliza Marki që sjell këngën Kymarak, ndërsa këngëtarja Gjulie Pelinku Hoxha vjen me këngën e njohur Vajta Kalova. Shumë, shumë, shumë.
Dhe pas kësaj këngë të bukur arbëreshe, tani vjen vallja e dasmës, që ta sjellin për ju në skenë folkloristët e trupës Olcinium, që udhëhiqen nga Sabri Lamoja dhe nga Zoti Bajrami. Thank you.
me ullëheqësin artistik Muni Babazin, mjaftë të njohur në qarqet artistike në Kosovë dhe më gjërë. Këtu është regjizorja e mirë njohur Edina Mustafi Qavdiu, skenografja Jetmira Hoxha dhe koreografi Musa Hoxha. Ata të gjithë së bashku kanë përgatitur një surprizë. Më janë lutur le të mbesë surprizë, por unë nuk po mbahem. Është kënga që do të sjellin dhe që i kushtohet erojit legjendar Adem Jashari. Është për ulje e thellë për familjen që ra heroikisht për të ngritur një popull të tërë. Kjo luftë dhe sakrificë është gurthemeli Kosovës së lirë dhe pikbashkimi kombis shqiptar. Skena për artistët ulqinak. Të nderuar zonja dhe zotri, ishte mirë për mua që ta përgatis këtë mbrëmje dhe kisha pas dëshirë të ju falenderojmë në prezencën të juaj. Unë para disa ditëve isha në prekas me doktor Ferit Aganin. Dhe thëmë të drejtën, në rrasë e ka mundësi në një moment i falemderohemi të gjithë dëshmorëve të cilin me të vërtet ka i napë shumë që sonë të jemi kaq të lirë, kaq të mirë, kaq të begatëshëm e posa qëreshë familia Jashari. Ne e dim që ata kanë hupë shumë, por e kanë fitu zemën e gjithëve neve, po ashtu edhe ne ulqinakve. Prandaj, maestro, mora fjallë, mora fjallë, mora barkun, mora qarkun, me thurka, me thurka, pash legendarit, ti këndoj, ti këndoj, Adem Jasharit, ti këndoj. Yeah.